Pjesë e solemnitetit të hapjes së këtij institucioni të veçantë edukativo-social ishin personalitetet të shumta të institucioneve vendore e ndërkombëtare, qytetare fëmijë si dhe stafi i nxënës të gjimnazit Loyola. Drejtori i këtij institucioni, Axel Bütefeld, tha se hapja e kësaj qendreje ka ardhur si rjedhoja angazhimit të nxënësve tan, të cilët gjatë një hulumtimi kanë nxjerrur rezultate se shumë fëmijë të komuniteteve për shkak që të ndryshme nuk po mund të ndjekin mësimet në përshkolla përkatëse dhe numri i tyre është mjaft qetësues. Këtu para 2 vjet vërtet së pari kemi vizituar fëmijët dhe familja dhe shumë shpejt nxënësit e Loyolës që na kanë përcjellur vullnetarisht kanë vërejtur se fëmijët nuk kanë një hyrje për arsim, nuk shkon në shkollë. Ndërsa nxënësit e Loyolës, shumicën e kohës me shumë qef shkon në shkollë, dhe kanë menduar çka mund të bëjnë dhe kanë pasur idejnë se inkurajojnë fëmijët se shkojnë në shkollë. Dhe kemi filluar me një diçka si një shkollë, me abetaren në tepi, dhe pas 2 vjet tani me disa zgjidhje të përkohshme, tani puna detimore është gati dhe tani kemi këtë qendër social-edukativ. Kryetari i Prizrenit, Mytar Haskuka, tha se kur e shohim këtë objekt, nuk shohim vetëm objektet, por edhe përkushtimin për të bërë një punë të mirë. Vetëm kur bëjmë punë vullnetare, i ndihmojnë komunitetit, theksoi ai. Në këtë aspekt, unë i falenderoj të gjithë ata që kanë punuar në realizimin e këtij projekti, me atë duke treguar që vetëm kur kontribuojmë ndaj të tjerëve, vetëm kur solidarizohemi me të tjerët, vetëm kur bëjmë punë vullnetare jemi pjesëtar i vërtet i një shoqërie. Edhe me këtë vepër keni treguar që Prizreni nuk është vetëm qytet i tolerancës, por është edhe qytet i bashkëjetesës. Ministri i Arsimit, Shyqiri Bytyçi, e vlerësoi lart hapjen e kësaj qendreje dhe tha se jemi duke bërë përpjekje bashkë me ndërkombëtarët që t'u krijojmë kushte të gjitha komuniteteve që ata të edukohen. Ne jemi duke bërë përpjekje të mëdha si Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, që të krijojmë kushte të gjitha komuniteteve që në mënyrë të barabartë të kenë mundësi që të rinjët e këtyre komuniteteve të edukohen dhe të shkollohen. Ndërka që ish presidentja Atifete Jahjaga tha se shkollat janë përgjegjësi për një edukim të mirë, të sigurohemi se shkollat përmbushin misionin e tyre edukativ dhe u zotua ta mbështes këtë shkollë edhe në emër të fondacionit Jahjaga. Kosova, shteti ynë, është një shoqëri multietnike, ashtu që të ketë harmoni në një shoqëri të tillë, ne kemi shumë nevoj që të krijojmë vlera të tilla, ku komunitetet e nacionaliteteve dhe etnive të ndryshme e pranojnë njëri tjetrin, pavarësisht dallimeve që kanë ata. Kurse se sa du të jetë e rëndësishme puna e kësaj qëndreje për fëmijët e komuniteteve RAE, tregon koordinatori këti institucionit të sapo hapur Krenar Mustafa. Në qendrën komunitetit RAE, në komunitetit Rom Ashkali Egjipian, me herët kanë qenë shumë nevoj, sepse ka pasur shumë fëmijë që kanë qenë pa shkollë dhe ka pasur shumë fëmijë që kanë qenë në rrugica, në për rrugat të ndryshëm, të lypare, gjithçka që është e mundshme. Kurse tash, ne mas i kemi marrë këtë iniciativë, kemi shumë fëmijë që kemi arritë sukses dhe kemi bashkëpunim me çdo familje, sepse ka qenë e nevojshme kjo qendër edukative të jetë këtu pranë kësaj komuniteti, pranë kësaj lagje. I lumtur me hapjen e kësaj qendreje ishte edhe Ricardo Serri, përfaqësues i zyrës së BE-s në Kosovë. Ndryshe, kostoja financiare e ndërtimit të këtij projekti është 800.000 euro në mbështetje të qeverisë së Gjermanisë dhe disa fondacioneve të këtij shteti. Në këtë institucion nuk do të zhvillohet procesi i rregullt arsimor, veç se do të punohet me fëmijë nga mosha 2.5 vjeç deri tek ata më të rriturit të moshës 18 vjeçare.